Për situatën politike në vend do të zhvillohet në këtë moment një intervistë me zotin Luar Rama, nën kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Zoti Rama, përshëndetje. Faleminderit, përshëndetje dhe juve. Do të ta nisnim bisedën së bashku pikërisht nga reagimi, statusi më i fundit i kryeministrit Edi Rama, i cili ndër të tjera bën përgjegjëse opozitën dhe presidentin, të cilët sipas tij janë jo vetëm nxitësit, por orkestruesit e dhunës që po shtoron kujtimin e Klodian Rashës. Cili është komenti juaj? Madhëmendja që është gjëja më provokative, më e turpshme sot të kërkosh të instrumentalizosh dhe ta etiketosh protestën e të rinjve si të manipuluar apo të orkestruar politikisht. Kjo do të thotë që ai ka humbur drejt peshimin, ka humbur arsyen për të parë realisht situatën dhe për të reflektuar në varësitë situatës së krijuar. E para, e dyta, pavarësisht ekseseve, pavarësisht edhe akteve të dhunës që në protestat se natyre janë të natyrshme dhe nuk është në një tragedi e madhe, po të kemi parasysh që është vrar një qytetari pa fajshëm, është vrar një djalë 25 vjeçar pas shpine për shkak të mentalitetit edhe të instrumentalizimit policor të gjithë jetës vendit dhe të mendosh e të, të kërkosh të vësh në baraspesh jetën e një njeriu me, ku diun, 10 pemë të djegur apo 5 xhama të thyer, do thot, të kërkosh të arrivrat të rish të ndjerin. Që nga kjo pikpamje, ai nuk bën gjë tjetër vetëm se tregon edhe njëherë në sytë e opinionit publik sa i papërgjegjshëm është dhe sa provokator është, sepse tani më shumë se kur ka nevoj për maturi, ka nevoj për analizat të qarta, të kthjellta dhe në qetësi për të parë çfarë funksionon mirë, sepse ai është zemrim qytetar, është zemrim i një brezi që nuk gjen shpresë, i një brezi që ka dy alternativa për shkak të qeverisjes. Alternativa e parë është të ikin e të braktisin vendin, ose alternativa e dytë është të jenë në dhunën e policit dhe në tumbat e policit. Në fakt, zemërimin protestuesi tashmë edhe e kanë shprehur edhe nëpërmjet disa kërkesave të tyre, siç është largimi i Ardi Veliut, fillimisht largimi i ministrit Brendshëm, i cili tashmë nuk është më dhe dorëheqjen, tashmë kërkohet largimi i Ardi Veliut, që është kryetari, është drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, por gjithashtu dhe reformim i policisë së shtetit. Është pikërisht ky brez, janë pikërisht këta të rinj, të cilët nuk po gjejnë shpresë, ndjehen të frustruar që kërkojnë këto, që kanë këto kërkesa, po shprehin këto kërkesa. Zoti Rama? E pa çfarë ndodhi dje. Do me thënë, në ditën e parë të protestës, policia ishte neutrale dhe bëri shërbimin me korrektes. Dje sa po erdhi kryeministri, i yshti, i ndërseu ata për të ushtruar dhunë dhe i ndërseu me gjuhën e vetë, sepse i quajti vandal. Ata nuk janë vandal, ata janë qytetarë të këtij vendi, janë qytetarë të pashpresë, janë të rinj të pashpresë të këtij vendi, të cilët meritojnë padyshim pikë së pari që e gjithë politika shqiptare t'ju ul kokën dhe t'ju kërkojnë ndje, sepse është e tëra fajtore për atë të realitet që është krijuar. Por nga ana tjetër ti provokosh ata, ti thyesh ata, ti poshtrosh, ti dhunosh. Çfarë pret kryeministri? Që ata ta duan pas kësaj? Prandaj nuk është problemi fare, nuk është e keqja as Ardi Veliu. Patre, pse kërkojnë largimin e Ardi Veliut? Çfarë është zgjidhja e Ardi Veliut në këtë moment? E keqja e këtij vendi ka vetëm një emër dhe ai është Edi Rama. Të tërë të tjerët janë shërbëtor të verbër të një politike që ka sjellë si produkt këtë situatë të rëndë, situatë alarmante dhe me kaq shumë probleme. Nuk ka zgjidhje tjetër. E keqja e këtij vendi është vetëm Edi Rama. Po përse artikulojnë këto kërkesa, zoti Rama, largimi Ardi Veliut, reformim i policisë së shtetit? I kërkojnë pikërisht, i kërkojnë ky brez, i kërkojnë këta të rinj, janë goxha, kanë qenë edhe adoleshent me styre. Është e drejta e tyre të kërkojnë çfarë ata mendojnë se është më e arsyeshme. Por unë po e te kaloj atë çfarë artikulojnë ata. Ardi Veliu është një punonjës, është një oficer policie, është drejtori i përgjithshëm i policisë, natyrisht ka dhe ai përgjegjësinë e vet, por e keqja e vendit nuk është Ardi Veliu, e keqja e vendit ka emrin Edi Rama. Dhe ata të rinj jam i bindur, e din shumë mirë dhe janë kaq të mençur sa e përshkallëzojnë qendrimin e tyre dhe do të shkojnë tek Edi Rama edhe ata. Ata do të kërkojnë Edi Ramën sepse ai është përgjegjësi. Iku Sandër Leshi, mund t'ik Ardi Veliu nesër, mund t'ik një tjetër pas nesër, por
e gjith ky uragan i të rinjve do të shkoj dhe do të kërkoj largimin e Edi Ramës. Nuk ka rrugë tjetër. Zoti Rama, tashmë atë se çfarë po ndodh e shohim, jemi të gjithë koshien të ndërgjeshëm, protesta nisin dhe vazhdojnë të organizojnë nëpërmjet rrjeteve sociale. Çështja është se çfarë do të ndodh nesër. Ju si e shihni të ardhmen? Të ardhmen afërt flasim, gjithmonë gjatë ditëve dhe javëve në vim. E ardhmja e afërt dhe e ardhmja e largët për fat keq e këtij vendi është peng, është mbajtur peng i asaj çfarë bën Edi Rama në qeverisje. Koincidon që unë po flas me ju nga Selenica e Vlorës. Jam në Selenic, një qytez e njohur për minatorët, e cila në 2000 vjet ka shtruar rrugët e Europës. Dhe këtu është një mjerim, këtu është një situatë skandaloze. Këtu nuk ka rrugë, këtu nuk ka dritë, këtu nuk ka ujë, këtu nuk ka perspektivë, këtu nuk ka asgjë. Pra, dhe kështu si Selenica ka shumë zona në Shqipëri. Kjo është situata reale dhe këtë që ndjejnë, këtë mjerim që ka Selenica e kanë dhe ata trinjt atje në mes Tiranës që e din që me këtë mënyrë qeverisje nuk kanë asnjë perspektivë. Prandaj, e ardhmja e afër dhe e largët e Shqipërisë garantohet dhe fillon pasi të jetë larguar Edi Rama nga pushteti. Edi Rama ka kriminalizuar jetën e vendit. Edi Rama mendon se mund ta përdor policinë për të friksuar qytetarët. Ai e ka kthyer policinë në një instrument të dhune. Janë, Zoti Rama, janë pas 5 muajsh janë zgjedhje dhe shqiptarët mund ta ndërshkojnë me votë kryeministrin. Ka një zgjidhje pas disa muajsh. Natyrisht që mund të ndëshkojnë dhe do të ndëshkojnë me vot, por është çështja që situata mund të agravoj për para datës së zgjedhjeve nëse kryeministri nuk e kupton që e keqa është ai dhe të mos i provokojë, të mos i fyej më ata të rinë protest. Kjo është, sepse gjuha që përdori Edi Rama dje, është gjuha e përdorur nga regjimi komunist në fundin e vetë. Edhe në 90-ën, ata që hynë në ambasada, propaganda e Partisë Komuniste në atë kohë i quajti vandal, i quajti rrugaç. Mi po çfarë ndodhi? Fituan ata, ashtu quajturit vandal dhe u përmbys kasta e pushtetit. Prandaj, kjo që po ndodh është parathënie e fundit të pashmangshëm të Edi Ramës dhe gjithë regjimit që ai ka instaluar. Ju çfarë parashikoni, do vijojnë protestat? Në vlerësimin tim, do të duhet vijojnë dhe un jam pro protestës, sepse më shumë se sa kundër vandalizmit që i quajnë ata aktet e dhunës në protest, jam kundër vrasjes, jam kundër krimit, jam kundër instrumentalizimit të institucioneve të shtetit. Pati një pendim, Zoti Rama, autori vrasjes është shpenduar, kërkon falje. Tashmë është i arrestuar, është në arrest me burg. Të kuptojmë i drejt, autori i vrasjes është viktimë e të njëjtit sistem, e të njëjtit regjim, që çoi në vdekje edhe të ndjerin. Pra, edhe ai që u vra dhe ky që e vrau janë të dy viktimë të të njëjtit regjim, të regjimit të dhunës, sepse ajo nuk është një ngjarje e rastit, ajo ngjarje është e paralajmëruar për shkak të vandalizmit me të cilën qeveriset vendi, për shkak të arrogancës, për shkak të mungesës së ndjeshmërisë njerëzore. Pra, gjuha e dhunës materializohet në akte dhune dhe në vrasje. Dhe kjo është, tu është çështje e mentaliteti, është çështje e kulturës, është çështje e mënyrës së sjelljes të atyre që janë në qeveri. Prandaj, ai është një fatkeq, është viktimë të njëjtit sistem. Pa hyrë pastaj tek problemet të tjera që kanë të bëjnë me infrastrukturën, me mungesën e pajisjeve, me mungesën e kualifikimit, të trajnimit policisë, e shumë probleme të tjera, të cilat natyrisht ky regjim nuk mund t'i bëjë. Këta e kanë vënë policinë e shtetit në akuzë, sepse e kanë keq përdorur policinë e shtetit, i kanë tjetërsuar misionin policisë shtetit, e kanë kthyer policinë e shtetit në një polici dhune, pse spaguan dritat, pse spaguan ujin, pse nuk vë maskën, pse ke shkelur mbi lulet, apo pse ke djegur pemën, kur policia e shtetit ka tjetër detyrë. Prandaj po them, këtu nuk është çështje emrash individual. Edi Rama duhet ta kuptoj që kjo që po ndodh është parathënia e fundit të tij, dhe ai vetëm një gjë mund të bëjë, të zbut fundin e tij dhe të mos agravojë më shumë situatën duke përdorur dhunë mbi protestuesit dhe duke i quajtur ata vandal. Zoti Rama, ju falenderojmë për këtë intervistë nga Selenica e Vlorës. Kalofshi mirë. Faleminderit juve dhe ju uroj punë të mbarë.